ndërtimi në kruj ka përfunduar. 336 apartamente janë gati dhe po ju dorëzojnë banorëve, të cilët u prekën nga tërmeti i vitit 2019. Disa prej familjeve çelësat u dorëzoi kryeministri Edi Rama. Faleminderit. Ju jemi shumë mirënjohës. Këtu prej kryeministrit kemi 19 godina, të cilat kanë 336 nisi. Të tre tipologjive, pra 1+1, 2+1 dhe 3+1. Në ndërkohë që jemi gati dhe me infrastrukturën urbane të brendshme që ka qenë pjesë e kësaj pakete. Zgjati pak po erdhi. Po. Faleminderit. S'kishin shumë besim, po jo shumë, po s'kishin fare. Jo. S'kishin fare. Cecilia Godina është e pajisur me parkim në këto ksor, ndërkohë që hedhja e shortit vazhdon për të gjithë banorët përfitues. Do të mbyllni ca pemë më shumë ju të bashkisë tash. Atë që të krijohet çikje.